dhe ku shpynë në aventura me njërit marë, që e di që është në fundin, të e vënuar të qeverisje së vetë të dështuar në gjithë të adritimet, dhe që kërkon të lërë pengë Shqiprin edhe për një 50 vjetë të tjera, bënë gabim shumë të mathë që përfshijet në këtë aferë tja zakonshme, që mund shkojë në vlerë edhe 10 herë me rëndë se sa inqeneratorve. Si pas parashikimit të dejta nishme. Pra rreth 3 miliard euro vlera e 1.5 milion metra katror në vëndin më strategjik të Shqipëris në portën e koridorit të të ekshtu më radhë për cilin ja marrë trato dhe në shumë institucionën ndërkomtare, përfshirë edhe për sajtako në koridoreve europiane, sepse i ku koha kur punët e Shqipërisë dhe punët e Shqiptarve i gjukonin zyrtar dhe burokrat, që nuk e kanë lëzura si ditë marrëveshën e stabilizim asociimit midis Shqipërisë dhe, dhe bashkimit europian. Se ne kemi i ku kemi këtë marveshje dhe kemi objektive shumë të qarta për të ardhme. Këshu që vetëm rruga e transparentës së shpet edhe të me hershme, mund të qetësoj këte situatë. Për ndryshe, Edi Rama i ka logaritur shumë keqë pasojat e kësaj aventure të re dhe do tjetë e i përgjegjës, ju vetëm për kokëfortësin e ti, por dhe për detyrimet që ka ndaj atyre që e kanë shtyrë në këtë aferë shumë të rezikshme.